Jemi në qytetin të Tovës, muaj i shenjt i Ramazanit. Kemi ardhur ta vizitojmë një familje 5 antarëshe me gjendje shumë të rëndë. Përveç varfërisë së skajshme, ballafaqohen thuaj se gjithë antarët e kësaj familje me smundje të ndryshme. Bëhet fjalë për Dashmir Adilin, familje 5 antarëshe. Po shkojmë te familja t'i marrim pamjet. Por ne nuk kemi ardhur kot, e kemi një surprizë banes për këtë familje. Po shkojmë për një ndjehim të emocionit bashkë. Unë që një gjimë dhe me smune, me kretë, me skame, pa shpi, pa njëse. Më këtë ngrojë. Ka defekt me gjeksin, me shpatla, me kretë gjajat. Që e kodë ka, kodë që i kënë vogën e dëmë me krejnë, si që mund me krejnë, pa, si që rime të ka. A i jasë në forënë, pa, se një gjithë ditë në lafën. Unë e vetjerë, për mi të isit, për sikletit, për stresit, së për nëjë, për gëtë të për nëjë, atës për nëjë, ku ka për nëjë. A këmë për nëjë, ku pagu që ështëm, me skame. E në të njësë më pagu qiqë, se 7-8 muhë, një më të më të më pagu. Kam problem. Me frimarjen, me pobrekët, me fëmijët e smut, pa shpi, me vërfi, me smunje, pa shpi, me një sopë, jo më kanë, më dhe sopë në keqë. E në me tjera ato, ranë, që pojtë hojtë, të është, dhe të më bërë një kurë. Me shpi, me të rejtë e kjesë. Se tjera ja ka në kanë shumë. Me smunje, me tjera. Në ja u këna vle një banes. Ne jemi në qytetin e Tetovës edhe unë si Halil kam pranu një telefonat nga Irfan Buqi. Është një iniciativë këtu në shkop e disa të rive për këtë familje. E këta jenë koordinu, pra është iniciative disa të rive këtu në Tetov, për këtë familje. Për fasu si aty një të rive, ose ata kanë autorizu Riadin me pull. Na do të mësojmë allësisht prej Riadit, që është ka lindë iniciativa, prej kur e njëhni këtë familje, edhe si pëndirë sot. Për një ratë parë njerë është ndjerë i madhë që kina më pranin tonë, hoxën tonë në Lilë Kastratin. Njerë, për neve shoqërisë një falënderim i veçantë, emocionet e bëjnë betën. Iniciativa si në ratë parë ka fillu Avniru Fati, shoku jonë, i cili familjarisht, do me thonë prindet në shpija, kam përqil matra nona, se ka se pas ka një rast për familjen Adilin, cilën pasaj Avniu e ka informu Irfan Buqin, i cili njëhet në këto troje për humanizmin cilën e ka kryer deri tash, dhe në radhë parë Irfani pa hezitu pranoi që të vijë në vizitë te familja. Prej asaj, ne me shoqni e pam të arsishme tu bashkangjitjen e iniciativës, dhe Allah i deshti ja rritëm sot që hoxha të vjetë fa bëj për herë familjes banesën. A sa është shumë që keni grumbullu ju për të familje? Banesa është mbler për 41.000 euro. Suma cilën ne kina për ne si shok me rrethin e Tetovës, me shokët tonë, me dashamirët, me kontribusit, e kina grumbullu pra fërstisht tash deku të 26.000 euro. Nuk i kemi numrungve, se ende edhe vinë që në lajmëron për dhuru, është mujë Ramazan. Shuma që është grumbullu dhej tani nga iniciatorët është 26.000 euro. Me gjithat, na do e publikojmë atë list me emër mbi emër dhe me shumë kush sa ka dhonë. Pjesën tjetër për me plëcu 21.000 euro, jeni ju bëmijës për mes jetimave të Ballkanit. Ramazan,
për hajë u kohë bënesë.